si që ndodhëm, pra pa. Kronologikisht, përveç për plasjeve jeshtyreve të parlamentit, ishte dhe kjo moment pastaj se dy protagonist ka patur dita sot, tek i treti do ndalen pas pak me Zodin Baci. Darsula jashtë dhe Elda Hoti brenda salës së parlamentit, e cila kërcënoi jetën e deputetëve të majorancës me parfum, siç ajo tha, pavarësisht se zonja Spiropali foli për një erë të rëndë. Tani, këtu çështja është tek hundës së kujt do t'i besojmë. Ne kishim gazetarët ta në salën e parlamentit dhe nga gazetarët ta në mësuam që çfarë u ndje në ambientin e parlamentit nga ta vetë ishte erë parfumi. Nëse Zonja Spiropali, hunda e saj, ka nuhatur tjetër gjë sepse ishte ajo njeriu që tha që ndjente erë benzine dhe për këtë arsye kërkoi pezullimin e seancës plenare, këtu pasaj do duhet futet dhe hunda e gardës në mes dhe dikush një paletret ndoshta do duhet që të konstatoj të kryet një akt dhe të kuptohet se çfarë u hodh realisht aty. Deputetja pretendon parfum, majoranca thot vinte era benzin, do duhet që dikush të marri për sipër dhe të zyrtarizoj se çfarë ishte realisht ajo lënda. E sigurt është zonja Hoti u përjashtua. Zoti Hoxha paralajmëroi padinte deputetëve të opozitës. Pati një kontestim nga ana e opozitës sa i përket sjelljes së Gardës së Republikës ndaj zonjës së Hoti. Në këtë sens nuk duhet harrojmë diçka. Mua realisht ai momenti nuk më duk sikur pati një tejkalim nga ana e Gardës, nëse do të mbajmë në konsiderat dhe faktin që zonja Hoti kishte një precedent të rrezikshëm. Në seancën e kaluar ishte njeriu që futi atë lëndën ndjekse, benzinën që më pas u përdor për djegjen e karrigeve. Në këtë sens, kur u pa vizualisht zonja Hoti që po hapte shishe dhe po derdhte në tokë lëndën që mund të ishte dhe thjesht ujë, por dhe në momentet e pare ti nuk e di, rrezikshmëria e saj në këtë moment në sytë e Gardës së Republikës është edhe më lartë për shkak të precedentit. Dhe Garda ka detyrimin ta bllokoj fizikisht, sepse nëse nuk do bënte asgjë, çfarë do të ishte teorikisht hapi i ardhmë i radhës, që ti vinte flak, pa. Nëse do të kishte qenë real, vërtet benzin. Garda duhet marrë gjithmonë në konsiderat skenarin më të keq sepse ka detyrën të mbrojë vetëm zonën Hoti, por të gjithë deputetët dhe institucionin njëkohësisht. Kështu që nuk më duket reagimi i Gardas në të kalim. Ishte bllokim fizik që nëse ajo lënda do të kishte qenë vërtet benzin, të mos kryej hapi i dytë ndezja e lëndës djegëse. Kështu që këtu nuk shikoj gjë. Mu duk më, por dhe kjo mbetet për të verifikuar, ajo që ndodhi jashtë me prezencën e forcave të ndërhyrjes shpejt, ai episodi me Zotin Baci. Dorën në pistolet të pretenduar nga deputetet e Partisë Demokratike, kemi dhe një njoftim zyrtar të policisë së shtetit që thotë këta efektiv të forcave të rendit nuk ishin të armatosur, kishin vetëm pajisje mbrojtëse dhe shkopin e gomës. Kështu që këtu ne jemi në kushtet që konstatojmë pretendimet e dyja palëve, por më tepër se kaq për momentin nuk bëjmë dot. Por çfarë të bën përshtypje ishte prezenca e forcave të ndërhyrjes së shpejtë në ambientin e parlamentit. U shithiri, është ideja. Kjo është dilema dhe pse. Si rregull mund të vi nga në momente të caktuara rrezikshmërie të lartë me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë për shembull, mund të jetë një rast nëse do të kërkohej nga kryetaria e kuvendit diçka e tillë. Por çfarë të ngren dilema gjithsesi është fakti që gazetarët tanë raportuan se dëgjonin efektivet e gardës që drejtonin operacionin e mbrojtjes në oborin e kuvendit, tu kërkonin efektivet policisë së shtetit që të largoheshin nga obori i kuvendit. Sa ta po nxisnin këtë momentin e përplasjes edhe me demokratët. Për tek staj është ideja që nëse do të kishte një urdhër që FNSH-ja jashtë praktikave normale futet në oborin e parlamentit, minimalisht do duhet të kishte në DNI Garda Republikës dhe do duhet të kishte një lloj koordinimi. Kështu që ky moment i prezencës së FNSH-s është një nga momentet më të habitshme, të çuditshme dhe që duket një lloj tejkalimi nëse do në reagimin e forcave të rendit se përket protestës sotme. Arma e pretenduar, thash, këtu pamje të tregojnë gjestin e bërë nga efektivi i policisë së shtetit, pra dorën e vendosur. Mund të ketë qenë edhe spray, tha zoti Hoda e pak më parë. Këtë po them, ne shikojmë gjestin, dorën e dërguar në brez. Por se çfarë mund të ketë në brez? Këtu praktikisht është një moment që vizualisht është i errët dhe ne të paktën me sy të lirë kemi të pamundur ta dallojmë nëse kishte armë në brez apo jo, kështu që tani janë pretendimet e palëve për momentin dhe do duhet që të qartësohen dhe zyrtarizohen. Çfarë kuptoi zoti Baci? Më lejo ta rikthej edhe një herë se çfarë komunikim me gazetarët fill pas këtij momenti që ne filluam pastaj ta shohim më me detaje edhe ta ngrim si moment për të parë mënyrën e reagimit të policisë. Ta ndjekim.
ishim duke hyr brenda dhe gjithë policia me skafandra atje duke shtyr zori pistolete ma vuri te gjoksi duke shtyr tutje ja ata plera që janë aty vetëm nga kamera dhe mundi gjenë kamerat atje zori pistoletin këtu pastaj e filloi të gjonte me ata po absolutisht po dhe gjithë policia që është futur aty brenda është jashtë rregullave ishin shumë atë si shavet mbuna me mua u përplas me skafandrin që ishte përpara i kanë drejtuar armën deputetëve të Kuvendit Shqipërisë i kanë qulluar ato në vendin e punës. Nuk kanë ndodhur kurrë në 34 vite që në ambientet e brendshme të Kuvendit të hyjnë forcat speciale të Kuvendit Shqipërisë për të dhunuar, më fal të policisë shtetit për të dhunuar deputet të Kuvendit Shqipërisë. Kjo është fytyra e vërtetë e një kriminali që është në kryet ministrisë brendshme, një ushtari të bandave Durrësit e një kryeministri që emron nga ministri i brendshëm dhe drejtori për